Një shumë prej rreth 1 milion eurosh, e fshehur në një hapësirë të përshtatur brenda një furgoni, është zbuluar nga zyrtarët e doganës së Kosovës dhe policia kufitare në pikën e kalimit në Merdar. Sipas burimeve të kallzo.com, 3 persona dyshohen se po tentonin të fusnin në territorin e Kosovës paratë pa deklaruara pranë autoriteteve doganore. Bëhet fjalë për Ahmet Kaziun, efektiv i policisë së shtetit në komisariatin numër 5 në Tiranë, si dhe për Ardit Laskën dhe Etnik Amaxhokajn. Ata janë ndaluar fillimisht për kontroll nga dogana e Kosovës. Automjeti është përzgjedhur për kontroll të detajuar më 24 shkurt 2026, bazuar në analizën e riskut dhe procedurat standarde operative. Fillimisht, furgoni është skanuar me pajisje me rreze X, ku janë evidentuar shenjat e një hapësire të dyshimt të modifikuar në pjesën e dyshemes. Pas këtyre indikacioneve, dogana ka kërkuar mbështetjen e policisë kufitare, e cila ka asistuar me pajisje fibroskopike për kontroll më të thelluar. Gjatë veprimeve të përbashkëta, është konfirmuar ekzistenca e një ndarjeje të improvizuar brenda automjetit, ku ishin fshehur mjetet monetare të padeklaruara. Sipas vlerësimeve paraprake, shuma e sekuestruar arrin në rreth 1 milion euro. Në njoftimin zyrtar të datës 24/2/2026, dogana e Kosovës thekson se përdorimi i teknologjisë avancuar si skanerat X-ray është një ndër instrumentet kryesore për zbulimin e kontrabandës dhe për parandalimin e veprimtarive të paligjshme financiare.